Këto ta një, tjeshtë... ne do ta marrim që okay, ne si jemi. Ok, si doni, po unë po them se nuk kam pa ju se vizatoni, se publikoni në Instagram edhe vizatimet, se bëni këtë gjën po them, po flas vetëm për vizatime. Po nga pintura jam... ke gjysmën për vizatime. Ah, ok, no, e vero, e di, ti kishe bërë edhe piktur, e vero, kjo është vërtet. Nga piktura jam të mëzuar për të njësë tatuajet, nuk është se... Të tjerës po flasin dhe jam dakord. Gjithsesi do doja të shkonin fatkeqësisht në momentin e eliminimit. Një nga këta të tre duhet të eliminohet sot. Perla, kush eliminohet sot? Unë në rast të parë duhet i dal pak në mbrojtje Kejdës. Grazie, Perla. Dhe jo pse ka nevoj që të mbroj unë, sepse është mëse aftë të mbroj dhe veten. Okay. Por doja të thyeja një... një lloj mendimi dhe opinioni që e dëgjoj shumë shpesh, sidomos në vendin ton, nuk dukesh si. Si supozohet të duket një tatuarësi, sepse unë personalisht, jo, më fal, në, no, më fal. Një sekond, vetëm një sekond. Nuk e reflekton fare. Është shumë e vogël akoma dhe është në hapat e parë dhe akoma nuk e ka krijuar identitetin e vet si artiste, ajo akoma po eksploron. Domethënë, jo, si emision, ky i jep mundësi edhe njerëzit. Edhe kur më thua mua që unë jam shumë kaq i preokupuar me artin, e kur më vjen këtu dhe më paraqit ato gjëra, unë them, "Val, po këto gjëra që ti paraqet." Alora, ti si ta shpjegoj gjë? Me gjithë preokupim që ke në kokë, në mëngjes kur zgjohesh studion, janë shumë të dobta. Alora, edhe prandaj i them, jo, okay. Mungesa kreativitetit është. Dhe është absolutisht nga të gjithë, sepse ngela duke thënë çdo puntap se merr një gjëra të gatshme nga interneti dhe i ndryshoni vetëm një ngjyrë ose detaj të vogël. Është shumë e theksuar që nuk duhet të merret asgjë nga interneti. Dhe që të gjitha ato skica, më besoni që i kam bërë minimalisht 5 herë. Diku tjetër. Imagino ashtu ka... edhe Gjani ose dikush tjetër që ka shumë vite eksperiencë. Ka një moment që asun nuk arrim më ta komentoj këtë pjesë sepse kam kuptuar që nuk më dëgjoni. Nuk ju intereson, nuk e di se si ta quaj këtë, nuk e keni marrë seriozisht, por realisht kreativiteti është shumë i dobët. Doja të shihja shumë më shumë nga ju, kam më shumë besim se kaq nga ju, por unë personalisht nuk di se çfarë të them më shumë. Unë doja tani të ka edhe pak mungesë identiteti në artist, që edhe kjo është për të përmendur, domethënë që të gjitha janë prezantuar në një stil të caktuar. Por për shkak po të marr si shembull Diun në këtë moment, se okay, Kejda e ka shprehur që është për black work dhe në punët që kanë qenë black work ka qenë shumë okay. Faleminderit. Ti ke ardhur specifikisht për mikrorealizmin dhe realizmin. Realizmin po. Domethënë ka qenë hapja jote, domethënë ti në atë lloj mënyre je prezantuar që jam realist, mikrorealist, surrealist. Në mos gaboj, nëse e mbaj mend sa. Për realizëm, ja për sure. Janë aty. Tani po... në momentin që bën realizmin. Tani unë i bëj të gjitha si po është ajo që më pëlqen më shumë realizmi. Prisja pak më shumë nga ty. Realisht prisja pak më shumë nga ty. Më vjen keq, por duhet të marrim vendimin sepse duhet ta eliminojmë dikush sot. Dhe vendimin do e marrësh ti Perla normalisht, sepse në këtë rast duhet gjykuar nga të gjitha anët. Erina gjykon kreativitetin, Kristi gjithashtu rezultatin final, ndërsa ti gjykon që të gjitha dhe... Atëherë, si që thash, unë e vlerësoj shumë faktin që Kejda kishte përdorë mënyrën e vetë për të arritur sfidën. Do me thënë, ka gjetur hapsirën e saj ku gjëndet rahat dhe nuk del nga ai comfort zone që të bëj gabime të pakthyeshme. Do me thënë, nuk ishte shumë mikrorealizëm, po ishte pa gabime. Kurse nga ty nuk i prisa gabimet. Por për sfidën më vjen keq. Por ishte më pak e arrira në krahasim me të dy, sepse ishte mikrorealizëm dhe mikrorealizëm, kurse ti kishe bërë një martesë që mund të funksionojë në momente të caktuara, por jo për sfidën. Po, okay. Wow. I'm so sorry, sepse dua të shoh shumë lart dhe je shumë e talentuar. Më vjen shumë keq. Ka gjë. Faleminderit. Je shumë e mirë. Faleminderit për eksperiencën. Do të dëgjoj Kristi. No, s'do të dëgjoj fare sinqerisht, çe Kristi. Shiko. Dua të them një gjë, se tani. Ha, hajde. Nuk dua ta ul tempin, po dua të mbroj edhe atë që thash në mënyrë tjetër, ndoshta e kuptoni kështu. Këtu shesim këtë idenë që okay, jemi artista, bëjmë tatuazhe, kështu si në kolektiv është gjë e bukur. Po unë duhet të piksynoj dhe një gjë tjetër, unë duhet të piksynoj dhe ekselencë artistike.
dhe Keita mos e dëgjon fare. Keita nga Queen Sud duke qenë tepër nga gjithë ato artë. Po, mbi të gjitha je ku nuk është, nuk është. Më fal, Kris. Nuk është. Si ti thua mua për shembull, si va bene Kris, okay, me në fakt një pasë nuk me në ça duhet realisht nuk basta më vërtet. Se ngecë shumë në një tjetër, po të temë vetëm te, se unë jam një super tatu artist, ti nuk mund të më si një tatu artist. Bravo! Basta! Realisht! Ngecë shumë, me mua ngecë shumë e kush duash. Atere, ti e quan vetën super tatu artist, por punët nuk i ke ekselente. Mirë, një opinion një personi nuk ka në të me super talentuar, vetëm sëse në këto moment ku jemi tani, të emisionit, sa vinë dhe vështirësohen, po, sepse ngelin, do më dhe mbesin gjithmonë artistët me më shumë eksperiencë, normalisht eksperiencë me ale. Normal, në tishtë ajo, në si unë jam e super dhe ato që nuk duan të jenë ekselent të brënda, ajo është super e talentuar, dhe ka të eliminohen sa më shpejt. Dhe gjithë tu ajo ka pa më shumë ka gjithë. Nuk duat të lozë, po, nuk duat të lozë, ba mirë, si në t'ju tregoj që keni potencial gjdo javë, se e themi gjdo javë, ti ke talent, ti ke talent, ky ka potencial, ti mund është më mirë. Dakor, këtë gjë Krisi, gjithsesi të vazhdojmë ta pacjellim Keida. Po, Keida uroj shumë fjalë. Shpresoj që keni kuptuar, edhe Keida. Faleminderit, Perla, faleminderit. Je vogël dhe ke rrugën tënde para, do bësh një super tatuartist. Je dhe do bësh dhe akoma dhe më mirë, unë uroj shumë. Faleminderit. E fi. Shumë faleminderit edhe për eksperiencën. Faleminderit. Ciao. Kristi, mos u bëme nerva, për çfarë është momenti tani? Eliminimi i dytë? Sa i lumtur. Është momenti, jo Kristi, është momenti që në momentin që ne nuk kemi një tatuazh të bukur. Në momentin që ne kemi tatuazh i cili nuk është bërë në mënyrën e duhur, po, ne përdorim pikëshur. Pikëshur. Pikëshur edhe në teknologji shumë avancuar, atë avancuar edhe edhe tatuazhet shumë të vështira. Ngjyrat vështira, un teknikisht nuk e njoh shumë mirë domethënë si gjë, po un kam dëgjuar që kjo gjë është me vërtet tatuazhe shumë të komplikuara, ngjyra që nuk i heqin të tjera të tjera. Është shumë e vërtetë dhe përveç kësaj ka shumë vende të cilën reklamojnë lazeri heqjes të tatuazheve dhe duhet të mundohemi t'ju informojmë për vendet e sakta që ju mund të shkoni dhe kanë rezultat, siç është Pikëshur Pro, e cila është një pajisje inovative e vetmja në llojin e saj, e cila trajton heqjen e tatuazheve në mënyrën më efektive. E përshtatshme për çdo pigment lëkure, të çelët, mesatar apo dhe të errët, Pikëshur Pro eliminon çdo tatuazh, pavarësisht sa i vjetër është në kohë. Pikëshur Pro sukseson me tatuazhe të çdo ngjyre dhe me ngjyrat e verdha, portokalli, të kuqe, jeshile, shumë rezistente ndaj çdo sistemi tjetër në treg. Çfarë është akoma e rëndësishme? Fal teknologjisë unike Pikëshur Aleksandrit, përveç tatuazheve, Pikëshur Pro eliminon shenja nga dielli, pigmentet e moshës dhe melazma duke i rikthyer shkëlqimin lëkurës tuaj. Pse vetëm Pikëshur Pro? Seanca që zgjasin sa kohë ju duhet për të pirë një kafe ekspres. Shumë më pak seanca dhe as pak ose pa kohë minimale rikuperimi pas trajtimit. Që kështu bëni tatuazhe të bukura dhe të mira, mos të përfundoni te Pikëshur Pro, edhe ju si artistën. Prandaj